Dhuna ndaj deputetit Gent Strazimiri detyroi bojkotin 6 mujor të opozitës dhe çoi në kërkesën e saj për dekriminalizimin e kuvendit. Dhe tashmë që vendimi i gjykatës së lartë për këtë betejë ishte pushimi i çështjes, për demokratët ka vetëm një të vërtetë, se drejtësia u mbyt nga duart e pushtetit. Vendimi i turshëm i gjykatës së lartë sot, duke mbajtur të paprekur të paprekshmit e urdhëruar personalisht me SMS nga Edi Rama për të dhunuar, ashtu si dhe vendimet e poksa gjykata për të dënuar eksponentët e lartë të Partisë Demokratike se prekën me fjalë në lirë të paprekshmin kryeministër, nuk kanë as për ta intimiduar opozitën, as për ta ndërprerë betejën e saj për fjalën e lirë dhe dekriminalizimin pa kushte të parlamentit. Edhe më ashpër do të reagonte kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, që e konsideroi vendimin e gjykatës së lartë një lajm të zi për Shqipërinë, demokracinë dhe parlamentarizmin shqiptar. Në vend të dekriminalizimit si një nevojë urgjente dhe etike e politikës dhe shoqërisë shqiptare, Edi Rama vullosi veprën e tij të kriminalizimit të pushtetit. Kapja dhe marrja penge institucioneve nga krimi i veshur me pushtet dhe pushteti i veshur me krim është vepra e tij e zezë. Betejë jon për dekriminalizimin nuk ndalet.